Sa herë që hajt bukë, thot, pra kur ushqehet, lexoj thot El Fatihan si falëndrim ndaj Allahut që më dha bukë e ujë. Kjo është pyetja e parë që ka personi. Themi jo. S'ka argument. Pejgamberi alayhis salam, sa herë është ushqyer në jetë? I Zotit disa herë ka hëngur bukë, ka pi ujë në jetë. Asnjëherë s'e ka kënuar El Fatihan. Sallallahu alaihi wasallam. Tani pejgamberi alayhis salam, që asnjëherë s'e ka kënuar El Fatihan mas ushqimit. Ka bën mirë? Ka bërë të duhurën? Apo ke ndonjë mendim tjetër? Po patën mendim tjetër, del ti prej feje automatikisht. Atëherë pejgamberi ka bërë të duhurën që se ka kënu. Ti nuk mund të bësh diçka që nuk e ka bërë pejgamberi alayhis salam. Pse? Se ai vetë ka thënë, kush bën në fenë tonë diçka që unë se kam bërë, Allahu do të refuzoj veprën, dhe atë njëri i Zotit ka për të refuzu. Prandaj vëllezër dhe motrat në rum, e kam thënë gjithmonë, bidatet janë të bukura për Zotin, bidatet janë tomla, bidatet kanë një linjë analogjike brillante. Po kur të analizosh, janë të kalbura. Si puna këti, thot, e hongra bukë, thot unë, du të falenderoj Allahun, a ka mënyrë më të mirë me e falenderoj Allahun, se me thonë, Elhamdulillahi, Rabbil Alemin, Rahman, Rahman, bukura, bëja. Interesante. Linjë logjike brillante. Futu në analizë, zbulon që nuk është mjalt, po thjesht stresa e parë mjalt, kurse poshtë mjaltit, mos e shti dorën më shumë se ka gjë tjetër. Kështu është puna e bidatit. Vetëm stresën e parë, sa Maja e thojt është mjalt në vazo, është një vazo e madhe bidati, që vetëm stresën e parë ka mjalt, pastaj po e zhytë e gishtin, më shumë se stresa e parë, gjen gjë tjetër. Edhe kjo duket bukur, sa mirë mas ushqimit, këna El Fatihan, falendrim për Allahun. Bukur, apo jo? Po mirë, pejgamberi sa këtë gjë të bukur e dinte? Taman, a taman thoshte se dinte?